I bindur se për para ligjit të gjithë duhet të jenë të barabartë, Ministri i Brendshëm Tauland Balla ishte i pari ndë radhët e mazhorancës, i cili komentoi kërkesën e prokurorisë të posaçme antikorrupsion që kërkoi arrest në shtëpi për ish kryeministrin Berisha, pas marrjes së autorizimit nga kuvendi. Sipas tij, koha ku nuk respektoheshin vendimet e gjykatave ka mbaruar me reformën në drejtësi. Koha kur në Shqipëri nuk zbatoheshin vendimet dhe urdhrat e prokurorëve ka marrë fund një herë për gjithmonë. Dhe reforma në drejtësi është shpresa që kanë gjithë shqiptarët që para ligjit duhet jenë gjithë barabartë. Dhe vendimet e prokurorisë, vendimet e gjykatave janë të zbatueshme për gjithë. Dhe nuk ka askush mundësi që t'i shmanget. Balla u ndal dhe tek pronat e sekuestruara të krimit të organizuar, për të cilat tha se ka urdhëruar shitjen e këtyre objekteve, që do t'u vijë në dispozicion organizatave jo qeveritare dhe shoqërisë civile. Shpesh herë, këto pronat sekuestruara dhe të konfiskuara, kur dalin shitje, blien po nga elementet e krimit të cilve u janë konfiskuar. Kështu që nuk do të ketë më shitje të pronave të konfiskuara, por, sikurse i jam zotuar një pjesë të organizatave të shoqërisë civile gjithashtu, por dhe institucioneve shtetërore, le të vendosin pronat sekuestruara dhe të konfiskuara krimit në dobi të organizatave jo qeveritare. Këto deklarata, Ministri i Brendshëm i bëri pas prezantimit të Raimonda Balilaj, do krye të prefekturës së Fierit.